Sarandë dhe Letar Delvinë, sot do të bëhet prezantimi i vëllimit poetik të krijuesit Ibrahim Didani. Së pari, dihet, falenderoj edhe në emër të Kuranit kryetarit, gjithë juve që keni marrë pjesë në këtë promovim. Falenderoj gjithashtu edhe botuesin e shtëpisë botuese 2M Aristarkun, që na nderoi me pjesëmarrjen dhe bashkëpunëtorin e tij, shkrimtarin Fatmir Minguli. Zotëri janë këtu. Falenderoj gjithashtu Ibrahimin që na solli këtu, autorin e librit, i cili me këtë botim shënon një gur të ri kilometrik në rrugëtimin krijues në letërsi, pse jo dhe një rritje cilësore dhe vlerë të shtuar në prodhimtarinë letrare. Ibrahimi, ose më saktë Braçja siç i flasim ne thjesht, është një ndër krijuesit më prodhimtar, me një kohështrirje thuajse më të gjatë në, nga shumë ndër ne. Galeria e veprave të këtij autori është e pasur dhe e larmishme në llojshmëri e gjini letrare. Ka 5 botime për fëmijë, 5 vëllime poetike, 7 libra në prozë, kryesisht me tregime, një roman dhe është bashkautor në 2 libra të tjerë. Krijimtaria e Ibrahimit shtrihet në gati 3 dekada, duke filluar me librin e parë në, pro, në poezi Ëndra dashurie në vitin 1997, deri te ky libri i sotshmi që do të promovohet, që titullohet Stinë dashurie. Nuk do të flas për librin, pasi të tjerë do të shprehin mendimet dhe vlerësimet e tyre për këtë libër. Veç dua të, të shpreh, t'i shpreh autorit, konsideratën time dhe urimin më të sinqertë për librin, i cili veç përmbajtjes ka edhe formën që meritojnë vlerësim për këtë edhe shtëpia botuese 2M. Dua të them gjithashtu se në një libër si ky, me mbi 190 poezi, mund të ketë edhe vërejtje apo konsiderata negativiste, si për shembull një vërejtje që kam unë, që me një titull janë dy poezi që duhet të shmangesh. Mund të ketë edhe vërejtje të tjera, të cilësore të disa poezive, por sot nuk është ky qëllimi. Ky vëllim poetik, në vlerësimin tim, është një nga më të plotët dhe më gjithëpërfshirës në shprehjen e ndjenjave në shprehjen e ndjenjave të autorit, ku derdhet shpirti krijues i tij. Shkurt, libri ka vlera artistike dhe pse jo edhe njohje të botës shpirtërore të autorit, të cilën ai e tregon që në fillim me këto vargje që po i them unë. Shpirti ka vlagë, thotë, shpirti shpreh një ndjenjë, ai është një det i thellë, e të tjera, e të tjera, e të tjera. Urim nga ana ime Ibrahim. Bravo. Dhe tani vijojmë me mendime dhe diskutime kush ka. Ja japim fjalën së pari redaktorit të librit, Bekim Alizoti. Përshëndetje të gjithëve për pjesëmarrjen në promovimin e librit të mikut tim Ibrahimit. Nuk do zgjatem shumë, do them disa fjalë që i kam shkruar duke lexuar dhe duke njohur vëllimin me poezi. Vëllimi poetik që kemi në dorë është i veçantë. Ata që e kanë edhe mund ta shikojnë. Dhe interesant. Veç kopertinës tërheqëse dhe ndjellëse, të ndjenjës së dashurisë, ai është botim i shtëpisë botuese 2M, siç e tha dhe Panua që e falenderojmë zotin Aristak ose Aristin dhe zotrin këtu. Po, Fatmirin. Nëse hedhim një sy kopertinës, së fundi do shikojmë një listim të veçantë të veprave të autorit të ndarë sipas gjinive. Duke filluar nga botime për fëmijë, me 5 vëllime, ku përfshin poezitë, legjendat, cikle letrare, letrare dhe cikle letraro enciklopedike të letrarizuara. siç është botimi i fundit, Dritë dielli, rreze hëne. Nëse dalim në fund të kopertinës, do shikojmë se vëllimi Stinë dashurie është libri i 20 i autorit. Për këtë e urojmë që të jetë dhe të meritojë në miniaturë atë që i kanë thënë kritikët një krijuesi, që jeta e tij ka më shumë vepra se sa vjet, gigantit francez Balzakut. Por ashtu, autori këtë e ka pasion dhe nuk resht së shkruari. Në rubrikën poezi, që është e dyta nga pesë vëllimet, ia ka kushtuar dashurisë, ëndërr dashurie, radhë dashurie, poezi dhe dashuri dhe vëllimi që kemi në dorë është stinë dashurie, që sipas tij është një stinë e pestë që autori i shton shpirtit njerëzor. Ajo e dashurisë që shkrihet, lulëzon në çdo stinë dhe moshë. Shkurt do të sjell disa nga motivet që ka trajtuar poetikisht në këtë libër. Kryemotivi i këtij vëllimi është dashuria, si ndjenjë njerëzore, e brishtë, delikate, e butë, e çiltër. Fisnikëron poetin dhe shpirtin e tij që bën të harrojë dhimbjet dhe të hidhet në krahët e moshës. Në pushtetin e ndjenjës, në roman, romantizmin e poetit që edhe të gëzon, edhe të trazon, edhe të bën të përjetosh dhimbje dhe trazi. Këtë na jep ndjenjë të fshehtë dhe magjike të shpirtit njerëzor. Autori nuk na jep një dashuri absurde, abstrakte, fluide, qiellore, platonike, por ai vargëzon ndryshe, natyrshëm, me mbresa, ndjesi të thella, me gjurmë që do të mallëngjejnë pse jo dhe të përlotin. Nga 192 poezi që ka vëllimi, rreth 45 poezi ia ka kushtuar lirikës dashurore. Si thuaj veç ti, Të dua, e gjeta lumturinë, prapë ty të dua, edhe kur e ka humbur një dashuri, por zjarmi i saj nuk është shuar, është një nimfë e bukur. Duke portretizuar heroin lirik që është vasha që mbush ujë në krua. Mos ruaj me ndjenja, shpreh faktin se dashuria është e, e brishtë, nuk pranon prapaskena. Ç'deshe atë mbrëmje, kur dritat e neonit të binin mbi faqe? Kalon si romantik në poezi. Sytë e mi, sytë e tu. Këtu, mbase autori, kërkon të ndjekë tragën e një poeti vlonjat sipas poezisë një vështrim i arratisur me vargje. Një vështrim i arratisur nga qepallët e qëndisur, ku shpirti im skalisur nga dy sy të zezë të tu. Vjen më thotë ashtu, ashtu. Më thotë jo dhe nuk më ndez. Më thotë po dhe zgjatet. Ajo natë me orë nuk matet. E unë mbetem duke lutur, lutem yjeve të këputur. Dua të lus e të kërkoj, atë vetull, atë sy. Se në syrin tënd të zi, në atë sy të zi ma zi, shenjë e buzëve e buzës sime duket si një prush në re kur futet. Vazhdon cikli me poezitë. Ku vajti mikja ime, të kërkoj në ëndrrat e mëngjezit. Netëve me yje të kërkoj, në buzët e tua dhe malli shpirtin ma mbuloi. Të dua, për një mike, e gjej lumturinë, nga malli dhe zemra ndezur furrë, dhe zjarri që nuk shuhet kurrë. Thuaj se të dua, sykaltra porsi deti, dashuri me shikimin e parë. Erdha e dashur me nxitim, të të puth sytë e buzë si ar, puthjet tona si mjaltë i ëmbël, lindur nga takimi i parë. Vazhdojnë poezitë me frymëzim romantik të një tharmi shqiptar, mike moj për kokën tënde, në poezinë e tij. Dali hapet në lëndinë, në te trupi mimika tënde, do të tres kënaqësinë, mike moj nur drite, do të shfaq kënaqësinë, o të marr ty për nuse, o shkrihem për dashurinë. Shkrirë me motivin e dashurisë është dhe lejtmotivi i mallit, që të e bën lirikën e tij ndjesore, tërheqëse. Por përsëri ai ka rrëfimtare poezinë popullore dhe peisazhin idilik të fshatit, të, të përvojës jetësore të kohëve, që nuk e ul vlerën e ndjenjës unike të dashurisë. Sidomos te poezitë, ti erdhe tek unë, ti kërkon puthjen, ti e dashura ime, përballë bukurisë, lulet dhe puthja, si dhe poezi për Shën Valentin. Puthja është dashuri me shpirt, Shtrat, shtrat gëzimi lumturie. Puthja është e thellë burim, vlagë e plagë dashurie. Më tej në këtë cikël, ai ndalet tek lirikat për dashurinë, duke ia veshur bukurisë, bukurinë edhe vashave çame kur takohet me një tufë manxurani në duar dhe me shaminë ulur mbi ballë te kroi apo portat e rrugës me kalldrëm. Bukuria çame ndrin si hënë mitare, dil moj sojnike, dil pak në dritare. Shfaq ti nurin tënd, dua të them një fjalë, se jam djalë çam, jam dhe unë i rrallë. Te lirikat e dashurisë që i titullon Vasha angjëllore, Shenjtor dashurie, Pranverë ndjenjash, Kujtime nostalgjike, dhe kur perëndon një dashuri, si dhe te poezia S'është e lehtë të dashurosh, jepet nga autori arratisja në kohë, kthim në vitet e rinisë. së tij kur malli e merr me vete dhe e bën njeri që i duket duket i vetëm në gjithësinë e dashurisë. Edhe këtu ai sikur vrapon nëpër lëndinat e poetëve romantikë. Jam xhindosur nga një mall. Pra, më sy, me sytë që kam në ballë, nuk vështroj atë që vjen, nesër ditën që më vlen. Por vështron, vështroj atë që shkoi dhe kërkoj, gjithmonë kërkoj. Mu në sup të një pëllumbi, kërkoj ndjenjën që më humbi. Me të pesë lirikat ai jep një frymëzim të thjeshtë, të besueshëm, të qetë, plot dritë, shpirti e fjalë zemre. Mallin rinor dhe shtegtimin e shpirtit të dashuruar nëpër kohë rinore. Dhe thotë tek lirika e parë, dashuria ime e parë lindi në Elbasan. Si të mos doja atë vajzë engjëllore, rritur nga një nënë e bijës si bijës shenjtore, mos ta bëja shoqe, mos të ecja për dore, atë shtojzë zavalle, atë vajzë hyjnore. Dhe lirikën e dytë si shenjtore dashurie. Hëna dëshmitare na vëzhgon e qetë, kur çastin e magjinë e provon vetë, kur shijon dashurinë e vërtetë, ky mall dhe ky çast të bën edhe mbret. Në lirikën e tretë, ku midis heroit lirik dhe binomit mall dhe dashuri, ka pranverë ndjenjash. Ti ishe dashuria ime e parë, të desha të ishe e imja gjithmonë. Të ëmblat vite bashkë t'i kalojmë, larg teje do të mbetem rob i vetmisë, të dy së bashku do të ishim dy shenjtorë. Në vazhdon në lirikën e katërt, autori thotë se kjo dashuri e zjarrtë ka raste që mbetet kujtim i hidhur apo nostalgji se akulli fiku ata pole që u shkri nga dielli i madh. Ata tani u kthyen në në dhimbje lot dhe largësi. Kujtoj vitet e asaj moshe kur ne donim njëri tjetrin. Them se sytë mund të flasin kur buzët s'ngrohen asnjëherë. Kur pendon një dashuri është lirika e pestë dhe e fundit. Ti moj muza poetike, ç'ke që lodhesh me kujtime, ish një ndjenjë për një mike, iku shpejt nga zemra ime. Poeti kërkon të thotë një përkufizim dashurie, por ndofta e ka të vështirë të jap, ta jap atë duke diktuar receta. Po këtu ndofta i ka ardhur në ndihmë një poet që ishte profesor letërsie, një poet me vlagë nga Devolli apo nga Korça, që kur e pyetën studentët që t'u thoshte diçka apo një përkufizim për dashurinë, ai hapi vëllimin e tij dhe u lexoi këtë poezi. Bëhet fjalë për poetin Koçi Petriti. Kur ikja larg drejt teje vija, kur vija afër ikja larg, për dreq më trembte largësia dhe afërsia bëhej qark. As e kuptoja se si të desha, një mjegull pus, një çmenduri, një poet që shkruan vjersha dhe ndez një shkrepse i bën hi. Dhe ndofta kjo është e dashuria, e çakërdisur kuturu. Për dreq më trembte largësia dhe afërsia gjithashtu. Thamë shumë gjëra për motivin e dashurisë si ndjenjë, por kemi edhe nënmotivin e tij, ose derivatin e dashurisë. Dashuri nëne, dashuri për shokët, për miq, që shndërrohen në vëllim në vëllimin poetik edhe elegji, edhe baladë, por kemi edhe motivin e kurbetit dhe trazirave të vitit 97. Për sa i përket anës letrare, nivelit artistik, poezitë, ndonëse në një numër jo të vogël, ruajnë tharmin e vlagën e kadencës popullore. Janë selitur me kujdes, kanë fjalën e zgjedhur artistike, me një numër të madh figurash dhe metaforash të goditura. Autori shkruan nga pozitat e një vjershëtori, që nuk e ka për herë të parë që dhe t'i dridhet dora për të folur për dashurinë, por e jep atë si frymëzim poetik. Ju urojmë sukses. Faleminderit. Ta trazojmë që mos të flasim vetëm në prozë, po të flasim në poezi. Japim fjalën e Ermir Hoxhës të recitojë disa poezi. Jam i gjithë dhe vjen natyrshëm në moment, sepse përveç se jam i mbledhur për një libër me poezi, lezeti është edhe që ta ta kumtojmë atë në formën më të mirë. Uh, urime Ibrahim për vëllimin e radhës, për librin e radhës. Kjo tregon që dertet e jetës uh, nuk ta kanë mposhtur dhe nuk ta kanë cënuar aspak atë dellin dhe zellin e lindur bashkë me ty, sepse ka lindur bashkë me ty, për të vargëzuar veten, për të vargëzuar jetën, për të vargëzuar realitetin, për të vargëzuar ndjesitë, për të vargëzuar emocionet, pra gjithçka merr dhe jep nga jeta. Ë duke kujtuar pak minuta më parë adresimin te kritikat të mikut tonë të nderuar Panos, m'u kujtua një ese e famshme e Rudolf Markut në vitet 90, në atë kohë. kritika letrare në Shqipëri arriti kulmet e veta, edhe me emrat e rinj që dolën në pah. Ë ai bëri kritikën e famshme letërsia si e tillë dhe kritika si jo e tillë dhe shkruajti diçka, një frazë që unë e mbaj mend mbas 30 e sa vitesh, një artisti të madh i lejohen dhe gabimet, ndoshta dhe ndonjë vepër e dobët, sepse e ka privilegjin për këtë, ngaqë është i madh. Atij që është i vogël nuk i lejohet asgjë, nuk e gëzon këtë të drejtë. Kështu që edhe ato gabime që mund të kesh, e shtojnë lezetin, si me thënë, dhe e shtojnë atë madhështinë e shpirtit ku ti ke një padroje, padroje, një lishmëri për t'u shprehur ashtu siç të vjen. Pra janë emocione dhe janë ndjesi bruto. Unë nuk jam për neto, jam për bruto nganjëherë. Jam bio tamam. Kështu që unë po e filloj me një me një poezi shumë kuptimplote, sepse në emrin tënd unë po i përshëndes të gjithë me poezinë Përshëndetje. Përshëndes. Përshëndes lindjen e kësaj dite të re me rrezet e diellit mbi dhe. Shkëlqimin e tyre kudo mbi të bukurin atdhe. Përshëndes kohën me dritë e shkëlqim, qytetin me lëvizje, ndriçim. Nga mëngjezi në mbrëmje dhe nga mbrëmja në agim. Përshëndes me mirënjohje gjithë miqtë farefisninë që vrullojnë punëve të ditës dhe gëzojnë familjet me frytet e mirësisë. Përshëndes lexuesit e poezive që shkojnë ditët dhe netët me diejt e të vërtetës që ngrohin mendjen tek shfletojnë librin tim të jetës. Tekstit letrar gjithmonë deklarimet, deklamimet, përkthimet ia japin japin më shumë shije dhe më shumë bukuri, mbrojnë mbrojnë. Vazhdojmë me Angelën, ka dhe Angelo. Të uroj suksese Ibrahim edhe tani dëshira ime është që të lexoj një poezi që është e babait tim Anastas Nikës. Iku dhe një artist. Kjo natë me hënë me yje ditzëllim, në qiellin e lartë, në qiellin llampadan. Pse m'i sjell mendime të trishta, të zymta, prej teje moj Sarandë? Tek mua dhe çdo qytetar sarandjot qarkulloi lajmi i kobshëm. Anastas Nika artist i madh mbylli sytë, u shua si meteor në ditë qershori. Në vapë përvëluese si pasojë e virusit që e rrëmbeu si ulkonjë, Anastasi s'kish moshën akoma s'kish mbushur 63. Priste të merrte pensionin, punonte si artist, në art dhe në skenë, si shumë të tjerë, i madhi Anastas. Me biografi të shkëlqyer, një jetë të përkushtuar, si aktor me vlerë në qytetin e Sarandës. Ku u rrit, por formoi në role dhe në skenë. Shqiptarët, aktorët, artistët, anembanë sarandjotët, qytetarë, thonë, si iku Anastasi ky artist i madh me famë. Ja japim fjalën tani Beqimit për të folur për Beharit, më falni. Beharit si Beharit pas shpine, profesorit letërsisë. Faleminderit. Të gjithë të pranishmit i përshëndes, krijuesit sarandjot dhe delvinjot dhe gjithë miqtë e ardhur që mbështesin këtë armatë krijuesish dhe sot poetin për të cilin kemi ardhur Ibrahim Didani, që prezanton librin e tij të ri me poezi Stinë Dashurie, duke uruar suksese dhe rrugëtim të mbarë tek lexuesit. Ibrahimi është një poet dhe publicist tashmë i afirmuar, është pjellor me një mori veprash të zhanreve të ndryshme dhe jo pak rreth 20 botime me poezi, tregime, prozë dhe poezi, kuptohet fabula, libra për fëmijë, kronika e të tjera. Ibrahimi është një poet e krijues popullor, është i thjeshtë si me plot kuptimin e fjalës, Së pari unë e kam shok fëminie, e njoh mirë, i njoh karakterin e tij, është pasionant, krijues që ku spikat talenti i tij, është kurajoz, është dhe këmbgulës, dhe të gjitha poezitë e tij te libri Stinë Dashurie në mënyrë të sintetizuar përcjellin vargje të thjeshta dhe mesazhe jete. Ibrahimi në krijimet e veta ka rrokur tema të shumta. Edhe lloj zhanresh poezi të shkurtra edhe lirika dashurie. Shkruan shumë, mund të thotë dikush dhe për lumë, por unë kam mendimin tjetër se nga lumi i jetës që i ka marrë e ka sjellë shumë. Në mënyrë të sintetizuar, ka shumë krijime letrare të ndryshme, të gjitha mund t'i përmbledhim në një dhe një për të gjitha. Vetë titulli është domethënës metaforik, stinë dashurie nuk e ka fjalën për një stinë të veçantë, por është një stinë ku autori rrok ndjenjën më fisnike, ndjenjën e dashurisë, që për poetin është jetë, është ajër, është ushqim, është lumturi. Kështu shkruan poeti mes mos luaj me, me ndjenjat, puthjet, thotë poeti, ledhatimet, përkëdheljet, s'janë lodra erotike, por ndjenja fisnike, ndjenja sublime. Me thjeshtësinë e tij dhe pasionin e tij, poeti Ibrahimi shpalos botën e tij të pasur shpirtërore ashtu sikundër fola pak më përpara. Është shumë i sinqertë dhe po të lexosh me vëmendje tërë volumin e tij, ka sinqeritet, ka dhe pasion, ka dhe thjeshtësi, ka dhe përkushtim, ka dhe këmbgulje, ka qartësi mendimi, shkruan thjesht dhe bukur dhe është i, i thjesht e, në, e i qartë edhe në të kuptuar, kuptohet. Te Ibrahimi del direkt në temë. Nuk e lodh shumë lexuesin, as me sofizma e slogane me fjalë të mëdhaja që shumëkush i merr edhe shabllon edhe i përdor pa ditur as vetë kuptimin. Poet Braçja s'është e nuk përfshihet tek poetët me do, modern, as ka hermetizëm, është një zog i lirë në hapësirë. Ha radha, merr ç'del përpara jo me kuptimin e mirëfilltë, jo për kategorisje, po lëvron në çdo fushë, për çdo lloj problemi, shkruan me kurajo, ka iniciativë, shkruan pa frikë, lë gjurmë fjala e tij, nuk është Ibrahimi mjeshtër i madh i artit të fjalës apo i metaforave të shumta, por është shumë aktiv. Me të qenit aktiv në krijimtari, prek, ngacmon, përcjell mesazhe dashurie jete, pune, progresi, optimizmi, Braçja s'rri dot pa shkruar. Edhe dy herë për të njëjtën temë, jo thjesht përsëritës e i rëndomtë, por duke sjellë vargje edhe frymë të re. Tematika e Ibrahimit e krijimtarisë së tij është, siç thashë pak më përpara, pa përsëritur edhe lektorin, është e shumanshme. Pavarësisht vlerave, arritjeve, ka rrallë, ka, ka rrokur, ka maja, por gjithmonë më shumë janë krijimet e tij me sall, me mesazh përcjellëse. Poet Ibrahimi i shkruan me, me metrin e tij, me pathosin e tij i shkruan atdheut, i shkruan Shqipërisë, i shkruan Kosovës martire, thur vargje të shumta për qytetin e Sarandës dhe jo pak Në poezi të tij me një emërues të përbashkët përcjell dashurinë për qytetin duke e quajtur yllësia e zbritur në tokë, lartëson qytetin me poezi pak a shumë me tituj të njëjtë, Saranda e Joni, nga maja e Lëkurësit, anës detit në Sarandë, e të tjera e të tjera, Saranda i yjësuar dhe së fundi mund ta themi dhe e betonuar. Poeti shkruan për familjen, për vlerat e saj, shkruan për nderin, dinjitetin, sepse është vetë një njeri me nder dhe me dinjitet, vlera të qenësishme këto që i ngre lart në tërë krijimet e veta po t'i shikosh. Ai shkruan për familjen, ai shkruan për nënën, për babën, shkruan për sojin e tij, për didanenjtë e Janjarit, shkruan me pathos për vendlindjen e vet, shkruan për Syrin e Kaltër, shkruan për Lëkurësin, shkruan për Vurgun, shkruan për Lukovën, Domethënë, gjeografia edhe shpërndarja e tematikës së tij është, edhe vëzhgimi syri i tij është i shumanshëm. Nuk është Braçja, siç e thamë, i arrirë e i përkryer. Në shoqërinë shkruan ai dhe për miqësinë, dhe për shoqërinë, shkruan për shkrimtar, shkruan për artist, shkruan për Bilal Xhaferin, shkruan për Hasan Tahsinin, shkruan për artistët Sarandjot Theofil Haxhijani dhe e të tjerë e të tjerë. Shkruan për të rënët, shkruan për martirët e lirisë. Krahas superlativave, edhe Braçja vetë nuk do t'i pëlqejë të gjitha edhe nuk do kënaqet vetëm me lëvdata dhe me mburrje, mund t'i bëjmë edhe ndonjë vërejtje ashtu sikundër tha dhe Panajoti. Vërtet ne sot nuk kemi ardhur këtu të bëjmë kritikë letrare, por ama metoda dhe stili i tij, unë them me dashamirësi, jo se jam as xheloz dhe as si kriter, kritizer i sëmurë, por të jetë më i vëmendshëm në selektionimin e temave, Ta gdhend më bukur fjalën, larg përsëritjeve të panevojshme, se letërsia është arti i fjalës dhe duhet përherë të bëhesh i admirueshëm për lexuesit që sot janë edhe të paktë në numër që lexojnë, edhe ndaj vlerave të vërteta artistike, edhe jo më monotonisë dhe gjërave të rëndomta. Të rend shkurt Braçja miku im, tek cilësia e krijimeve, jo tek mania për të bërë botime shumë e për lumë, me kuptimin jo të mirëfilltë të fjalës, por janë bërë njerëz të mëdhenj edhe me një citat, janë bërë njerëz të mëdhenj me një poezi, janë bërë njerëz të mëdhenj domethënë, rendje gjithmonë tek cilësia. Si një tregtar i mirë merr mallra shumë dhe nuk shet asnjë, apo në një restorant që ka gjellë plot dhe nuk shkon. E kupton? Në këtë sens e kam që krijimet e tua duhet të jenë më të përkryera, më të arrira. Ë krahas vërejtjeve dhe ndonjë poeti ynë është i afirmuar, ka për t'u bërë dhe më i mirë, e nëse vërejtjet i fut në xhep. Ë se nuk i mungon as përvoja, Nuk i mungon as mjeshtëria në të shkruar, me pasionin e tij, të tjera vepra ka për të na dhuruar. Dëshira ime është që poeti talentin e tij ta shikojë përherë, edhe unë dua dëshiroj që Braçen ta shikoj në majë, në lartësi edhe me krijimtari. Pasi është poeti që po ta shikoj në tërësi krijimtarinë dhe përmbajtjen e tij, mbart shumë vlera dhe ngre mjaft edhe nga ana estetike. Të lë për të vënë në pah atë madhështinë, gjithmonë madhoren, gjithmonë të, të thjeshtën, gjithmonë të mirën dhe të bukurën, gjithmonë ngre lart virtytin dhe jo të shëmtuarën, pozitiven admiron në jetë, në shoqëri, në familje dhe kudo. E ky është poet Ibrahimi dhe në përgjithësi unë kam shumë për të folur, por nuk do bëhem i bezdisur për të pranishmit. Vargjet dhe mesazhet përcjellëse të, të librit të ri Stinë Dashurie janë mjaft me vlera, janë tokësore, janë njerëzore, janë të admirueshme. Unë i uroj shëndet, suksese në krijimtari dhe të gjithë të pranishmëve. Behar Mazën e kam pas shok klase në 7 vjeçare. Edhe ato që i tha, i tha me dëshirë, me me ndjenjë, me ngrohtësi. Ka ka ndonjë tjetër urdhëro. Në prapë se më ngacmuan fjalët, kritika shumë e shëndetshme e zotërisë karshi poezisë patjetër edhe vlerësohet edhe në këtë rast sinqeriteti i kritikës. Po unë e thashë që parë dhe kjo është për t'u diskutuar, asnjëherë shteruese, që Ibrahimi ka zgjedhur këtë mënyrë. Ibrahimi ndoshta nuk e mban mend fare se sa libra ka bërë. Sepse ato që i dalin 20 libra. Dhe nuk besoj ta ketë qëllim vetvete për të botuar libra. Thjesht ai nuk ka pengesa dhe ka çliruar vetveten nga pengesat. Megjithatë vlen diçka Ibrahim. Po të kujtoj Rrallë kush e di, një dyvargësh, që është monumental për sa i përket përshkrimit të fatit shqiptar. Dhe është shumë interesante sepse unë këtë episod e kam jetuar me autorin e këtyre vargjeve që do them këto, mësojeni këtë sepse tashi meqë jemi takuar për librin tënd, ta zgjerojmë edhe pak gamën e diskutimit mbi poezinë, mbi gjenialitetin e poezisë. Për shembull, në aspektin e prozës, mu më pëlqen se si e pikturon fjalën në aspektin e raportimit gazetaresk Thomai. Unë jam kritik ndaj zgjatjes së fjalisë së Thomait. Në aspektin gazetaresk, në narrativën gazetareske. Mirëpo ka ngjyrime që e kompensojnë zgjatjen. Dhe mua më pëlqen. Edhe jam gjithmonë dual kur lexoj kolegun tim Thoma Nika. Nganjëherë më lodh ajo fjali e gjatë që ka Thomai, po nganjëherë më ëmbëlson fakti që e, e i fut, po, e përthyen, e përthyen bukur. Ka thënë Xhevahir Spahiu me dy vargje. Teut të shpatës kemi ecur rrufe, pastaj shpata ka ecur mbi ne. Kjo është historia e Shqipërisë. Dhe kur unë e kam diskutuar këtë, në vitet 90-2000 unë kisha dhe shoqëri me Xhevon, pinim kafe, rrinim bashkë, edhe ja kam shprehur këtë lloj gjenialiteti dhe këtë lloj përjetimi, Në një prej ditëve tha, Ermir tha, ngjashëm tha, zgjodha të çlirohem nga një xhelozi që unë e vuaj në raport me Tomorin tim, si skraparli që është, ndaj malit Atos, kishte lexuar diçka për Atosin dhe ishte bërë xheloz për Tomorin. Edhe tha, zje nga brenda, tha dhe e nxora, tha, prap me dy vargje. Atosi lan këmbët në det. Tomori lan sytë. I dyti është i parë. I pari është i dytë në renditjen e madhështisë. Me fjalë, jam i pari ndjej privilegjin që m'i ka thënë këto, ulem në kafe dhe tha, shpejt e shpejt, tha, kështu tha, më ka ndodhur, tha, sepse u ngacmova nga i, a, pra, si me thënë, gjithmonë, nëse ka një lloj vetëdije tek ty, duhet të jetë kjo për të prodhuar, pra për të prodhuar një, një kumt të madh, Që të mbetet, ndoshta edhe me pak fjalë. Mua më pëlqeu një fund i një poezie që kishte shumë optimizëm, realisht ishte si si këngët e e dikurshme të të muzikës lehtë shqiptare në komunizëm, madje më kujtua një duet duke lexuar atë një duet i Luan Zhegut me të Si e ka pas kjo këngëtarja? Jo, ë? Kondakçiu se me atë i ka pas që i këndonin jetës, po i këndonin shumë bukur, edhe s'diskutohet me ato vijën melodike shumë dinamike. Sepse fundin e kishte shumë interesant. Unë ke fundi kam një vërejtje. Po që i përket kulturës gjuhësore. Më pëlqen. Është shumë e thjeshtë. Edhe e shprehur shumë bukur. Më pëlqen të shikoj ngjyrimet e mbrëmjes. Horizontin e përflakur nga dritat, bukuritë. Të puth hënën, yjet me buzën e mendjes, pastaj të dergjem në shtratin e kënaqësisë. Në ëndrrat e jetës me krahë të fluturoj si një zog i alisur natyrën ta shijoj. Mund të ishte zog i azdisur dhe natyrën e alisur ta shijoj. Apo jo e pura. Diçka të bukur të ndjej, përjetoj, Me sy e zemër të mirat t'i gëzoj. Më pëlqen që natën ta bëj porsi ditë. Agimet e reja t'i zgjoj me zërin tim. Tiktaket e zemrës të buçasin çdo agim për të zgjuar njerëzit të punojnë pa përtim. Më pëlqen të punoj me mendje e duar sa të kem fuqi të mos kursej pikë djerse. Në çdo stinë viti të jem i papërtuar, se punoj për familjen, atdheun, për vete. Më pëlqen çdo thënie të ketë zërin tim, si mendimtar i drejtë çdo shprehje të them, çdo gjë ta them të pastër me kuptim, fjalët të kenë peshë e shumë vlerë. Më pëlqen të hapoj, të ec në çdo rrugë, me kokën lart, si njeri i nderuar. Të shikoj çdo njeri në sy e në buzë, ashtu si ata edhe mua, të gëzuar. Më pëlqen poezitë t'i mbjell tek farishtja, me to të shijoj sofrën e kënaqësisë. Në çdo poezi të jem vetvetja. Pa u ndikuar asnjëherë nga uni i madhështisë, i madhështisë. Pse nga uni i madhështisë dhe jo i madhësisë? Sepse madhësia është term me konotacion material. Madhështia është term me konotacion shpirtëror. Dhe duhet të ishte i madhështisë, një ashtu. Ma, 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 ashtu, jo madhësi, madhësia ka konotacion material. Këtu po sjell një rast tjetër. Im atë, djesëpastë, përkthyesi më i mirë i turqishtes, sjell në shqip, përkthen para disa vitesh një vëllim poetik të Nexhip Fazël, një poet i madh turk, ku titullin ia vendos Brengë. Kur del libri nga shtypi, në një prej shtëpive botuese në Maqedoni, titulli ishte jo Brengë, por Vuajtje. Im atë, si e keni ju, njerëzit e letrave që e humbni toruan në një moment. Për atë sedrën jo thjesht profesionale, kontakton shtëpinë botuese. Kush ka bërë, thonë, thonë, një redaktor i ri, i talentuar, sapo ka mbaruar. Im atë ka qenë mësuesi më i mirë i gjuhë-letërsisë në Dibër. Student i preferuar i të ndjerit kolos të shqipes letrare, që e kishim dhe mik shpie njëkohësisht, Androkik Kostallari. Dhe e kontakton redaktori, thot ma nxirrni pak në telefon. Thot, mi shpjego pak çfarë konotacioni ka fjala brengë. Fjala brengë, thot, ka vetëm konotacion shpirtëror, pra bëhet fjalë për libër me poezi. Nuk ka brengë fizike. Ndërsa vuajtje ka dhe vuajtje fizike, pra konotacioni është edhe fizik edhe shpirtëror. Për këtë libër me poezi, për këtë lloj poezie, kush vlen më tepër, një fjalë me konotacion vetëm shpirtëror apo një fjalë me konotacion edhe fizik edhe shpirtëror? Këtu u mbyll biseda, u rikthy libri edhe një herë për botim dhe doli me fjalën brengë. Pra që ishte njëkohësisht dhe përkthimi më adekuat nga turqishtja. Prandaj e bëra këtë vërejtje se duhet të ishte madhështi dhe jo madhësi. Megjithatë, megjithatë e thashë që fillim, kështu që pa diskutim. Ajo që nuk diskutohet në këtë rast është sidomos mua më pëlqen, mua më pëlqen ajo brutoja. Brutoja jote mua më pëlqen, jashtëzakonisht më pëlqen. Edhe mbi gjitha më pëlqen shumë sepse ke ke shumë optimizëm. Për shembull, ke ato poezitë për Sarandën, ne që e vuajmë Sarandën, ti na jep një Sarandë poetike dhe na na e zbut pak atë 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 brengën që kemi. Vazhdoni. Tjetër, tjetër kush? Që të kthehemi tek Ibrahim. Së pari unë dua ta uroj Braçen, mikun tonë të vjetër, për këtë botim të ri. Ndërkohë dua të komplimentoj edhe botuesin. Ndërkohë e kam parë disa herë në takime, por tani shikoj të kështu kaq pranë, dhe që kam bërë një botim dinjitoz. Kjo tregon një lloj përgjegjësie. Dhe fakti i pranisë së këtyre këtu tregon pikërisht këtë një lloj përgjegjësie. Nuk është thjesht që mbaroi marrëdhënia autor, botues, marrëdhënia ekonomisë së tregut edhe kaq. Edhe prania e administratorit apo drejtorit të Dymas, po edhe e zotit Fatmir këtu nga afër, të cilin e njohim nga larg e kem dhe pak kohë, po më vjen mirë sepse e ndjekin në, në proces autorin. Kjo tregon një qasje e, jo të zakonshme, nuk ndodh me të gjitha shtëpitë botuese kjo. Ndërkohë për të kthyer tek tek libri, unë pothuajse i kam marrë Herë pas here m'i ka dhënë Ibrahimi librat e tij. Dhe librin e fundit kam lexuar vetëm rreth 15-16 poezitë e para. Nuk munda. Se kam qenë në lëvizje, por jam tek ky mendim që Ibrahimi është në regjistrin e tij natyror, është kampion në peshën e tij. Përmendi edhe Behari edhe zoti Alizoti disa konkluzione apo disa nënvizime me të cilat unë bashkohem në disa pika. Fjala vjen ngado që ta kthesh, poezia e Ibrahimit është një poezi e drejtpërdrejtë, jo e kërkuar. E thjeshtë deri në një lloj naiviteti që shumë herë është e pranueshme. Kështu që ai ka regjistrin e tij të zakonshëm aty, ku përthyhen të gjitha dukuritë, impresionet, peisazhet e tjera e tjera. Kështu që ne do të kërkojmë te, te Ibrahimi atë që ai është vetvetja. Pastaj për redaktimin e këto, vërtet në një promovim nuk mund të thuhen edhe, ëh, sepse duhet të jetë një tryezë më e thelluar e tjera e tjera, por ë redaktori mund të kishte pak, të ishte pak i mëshirshëm. Në në një lloj seleksioni të disa poezive. Gjithsesi, në një këndvështrim pak më tej, nëse shikoj hullinë e krijimtarisë së Ibrahimit, për mua më kanë bërë përshtypje, mua më kanë bërë përshtypje edhe poezitë e Ibrahimit për fëmijë. Dhe do të sugjeroja që mund të jetë një përmbledhje shumë interesante. Sepse janë disa prurje interesante që nga poezitë dhe poemthi i vogël për syrin e kaltër e tjera e tjera. Kështu që Ibrahimi në shumë në shumë gjëra është vetvetja edhe tek poezia për fëmijë, e cila sot për fat të keq apo në këtë Në këtë tollovi ku çdo shqiptar është një shkrimtar, zoti Minguli ne kaluam nga popull ushtar në popull shkrimtar, pas nëntëdhjetës. Gjithsesi, insistoj dhe kjo dhe e kam dhe si sugjerim që mund të rishikoj një, një, një tip antologji e vogël me poezitë për, për fëmijë. I uroj çdo të mirë Ibrahimit. I uroj që të jetë vetvetja, siç është edhe në krijimtaritë e mëtejshme. Vërtet ai ishte shumë pjellor, thotë zoti Maze, dhe në këtë linjë, duke ruajtur regjistrin e tij, të ketë edhe të tjera prurje. Urime, Braçe, faleminderit. Pa dyshim që botimi i çdo libri është është një gëzim për autorin. Dhe këtë gëzim Ibrahimi ka bërë mirë që ka dashur ta ndajë me, me krijues të tjerë, me krijues të tjerë të, të kësaj fushe dhe i mbështetur edhe nga shoqatat, nga klubet e krijuesve të Sarandës dhe Delvinës, u mundësua ky promovim. Gjithashtu do të thoshja që prania këtu e drejtuesve të shtëpisë botuese 2M është mjaft domethënëse për vlerësimin e krijimtarisë së Ibrahimit veçanërisht, por edhe kjo tregon edhe atë që kjo shtëpi botuese këtu në Sarandë, edhe në Delvinë, ka gjetur një terren prodhues. Dhe shpesh e më shpesh, botimet e autorëve sarandiotë dhe delvinjotë mbajnë logon 2M. Kjo shtëpi ka gjetur shtëpinë. Ka gjetur shtëpinë, fiks. Edhe mos harrojmë që ky takim këtu i tyre edhe joni bëhet në pragun e në pragun e panairit kombëtar të librit që organizohet në Tiranë ku kjo shtëpi botuese. Pa dyshim që do të jetë prezente dhe e përfaqësuar dhe pa diskutim që një pjesë e mirë e titujve që do të paraqes atje u përkasin autorëve sarandiotë apo delvinjotë. Përtej kësaj do thosha që ky botim që kemi sot në duar, më i fundit i Ibrahimit, është flet vetë për një cilësi botimi me pretendime, ke dëshirë ta mbash në dorë dhe nga kjo dëshirë lind dëshira për t'u futur në brendësi dhe në çdo faqe gjen pastërtinë e botimit, gjen idenë, gjen ilustrimin, gjen familjen e, e, e kërkuar dhe të duhur të titujve të librit dhe të dyja kopertinat janë janë shumë interesante, janë me përmbajtje e sidomos ajo e para. Unë kujtoj sot fillesat e, e Ibrahimit në librin e tij të parë, që ishte një poemë e gjatë për fëmijë mbi syrin e kaltër. Legjenda e syrit të kaltër. Kam qenë redaktori i këtij libri dhe me thënë të drejtën Më ka lodhur shumë redaktimi i tij. Jam marrë shumë, kam humbur shumë kohë, por nuk e quaj kohë të humbur, kur shikoj sot gjithë të gjithë këtë korpus botimesh të Ibrahimit, ku ai na prezantohet si poet, si prozator, si autor që guxon të shkruajë për fëmijë, si bashkautor, si romancier. Pra është një një guxim që po ta qas në këto momente me punën që m'u desh të bëj për librin e parë, do thosha që është një kapërcim pindarik dhe Mosbesues, aq sa isha mosbesues atëherë se do të kishte një hap të dytë, një libër të dytë për Ibrahimin, aq besimplotë jam sot me tërë këto libra që mbajnë firmën dhe autorësinë e tij. Sigurisht që sikurse edhe disa prej diskutantëve e thanë, Këshilla më e frytshme dhe më e shëndetshme që do t'i jepnim sot Ibrahimit do të ishte që ai të jetë më sfidues ndaj vetes, të jetë më kërkues për cilësinë, të rendë më pak, ta ulë pak vrapin pas sasisë. Dhe kjo do të thotë që Braçja, ashtu siç është i përditshëm në faqet e rrjeteve sociale, që nuk i shpëton asgjë nga ato që qyteti ndryshon dita ditës, për mirë apo për keq, po siç e thanë, Braçja priret nga nga pjesa e gotës plot. Kështu do ta doja që të ishte edhe me krijimtarinë në vijim, të ishte më kërkues ndaj vetes dhe më rrezatues ndaj asaj që i mungon këtij mozaiku të letërsisë sonë. Shumë urime. Më lejoni që pa përsitur shokët lidhur me vlerësimin që kanë bërë për shtëpinë botuese 2M, e cila ka qëndruar afër krijuesve të Sarandës, dhe është pothuaj janë dy shtëpi binjake. Japim fjalën zotit Fatmir Minguni, do flasë me edhe të Aristarkut. Po, po. Ma, ma ka dhonë lejen, po, ma, e ka marrë lejen. Atëherë, shkurt fare, ju falënderoj që neve na thërritët sot edhe që jemi pjesë e juaja. Unë, të them të drejtën, kam një nostalgji të madhe për Sarandën, sepse ju e dini që origjina ime është nga Neviz Bubari, dhe Aristarku është në origjinën e Çamërisë. Jemi një kombinacion i jashtëzakonshëm shpirtëror dhe intelektual midis krijuesve dhe botuesve. Kjo është një ngjarje shumë e madhe që na ndodh kryesisht me Sarandën, na ndodh pak me Kavajën. Dhe tashi ka filluar edhe me Tiranën që të edhe ata të Tiranës po vinë të hynë ke ne. Por, Saranda mban vendin e parë. Pra, kjo sot ishte një ngjarje e madhe për ne, sepse unë kisha bërë një pregatitje këtu për të folur për librin e Stinë Dashurie të Ibrahimit, po ju i thatë gjithë këtu tashi s'kam ç'të them unë. Vetëm dua të theksoj një gjë të shkurtër, që krahas të gjithë këtyre që thamë për dashurinë, për po, lirikën, për autobiografinë poetike, ky ka ndaluar në dy gjëra, në poezinë gjeografike, që ka përmendur përveç qytetit të Sarandës e përmend me dhjetra herë aty, ndoshta kjo mund të jetë një vërejtje që tha zoti Shkëlqim, por që aty janë shtëpia e Didanit, aty është Konespoli, aty janë Lëkursi, aty është vendlindja, pra janë, është një poezi gjeografike që del shumë bukur në libër, përveç këtyre vlerave artistike të poezisë. Dhe e dyta, poezitë për artistat që ka përmend Ibrahimi, është një nder i madh që një poet përmend artistët e tjerë. Kjo nuk ndodh zakonisht me shkrimtarët tonë të dashur shqiptarë. Ky përmend Bilal Xhaferrin, Theofil Haxhianin, që baba im e donte shumë fort, Bekim Anastas Nikën. Prit se e kam me radhë. Bekim, Bekim Alizoti, Bekim Alizoti, janë shkrujt me aty në libër, Alush Avduli, bravo të qoftë, Poet. për mikun tonë, rahmet pastë, Për Pushkinin, që ku i ka bërë një gjë të jashtëzakonshme, ka fut inteligjencën artificiale, ka një guxim të jashtëzakonshëm, juve profesor e keni parë. Taip Madani, Anastas Nika, Antika dhe Sokrat Kotherja. Kjo është një meritë e një poetit të sotëm shqiptar, që nuk është as nacionalist dhe as lokalist. Unë nuk e di se çfarë të them tjetër, vetëm kam një frazë, një frazë të shkurtër, ku do them që 20 librat që ka bërë Ibrahim Didani janë mozaik krijues, që rishfaqen me ndriçim rrezatues edhe në librin Stinë Dashurie, që Bekim Alizoti të falenderoj që e quajte stina e pestë. Kaq kisha edhe një faleminderit. Dhe tani besoj se A ka ndonjëri në një një A, keni pra po do. Tani jo, çfarë desha të çoj se se pra, po shpjegojmë ra me njerëz. Ka një sot jo dhe nuk është aq diskutante, por besoj që është tek çdo njeri që analizon dhe që e vuan realitetin shqiptar, çështjen e individit shqiptar. Ne kemi sot pikëpyetjet tona në lidhje me edukimin familjar të individit shqiptar. Themi rëndom, kur ballafaqohemi me një person i cili na kënaq ose na dëshpëron me me sjelljen, gjestet e tij. Çfarë prindi ka pas, çfarë edukate ka pas familja. Dhe kjo sot mund të jetë temë diskutimi ore nga ku është rritur ky ky fëmijë. Çfarë babai ka pas, çfarë i kanë thënë prindërit, çfarë e kanë këshilluar atë. Dhe ky është dimensioni social. Ose çfarë janë prindërit e sotëm me fëmijët e tyre, pra çfarë brezi po përgatitet në bazë të relacionit që është sot prind fëmijë. Pra komunikimi, këshillat, ajo imponimi moral që duhet të ketë. Dhe më ra në sy pikërisht unë dhe babai. Më pëlqeu jashtëzakonisht shumë. Sepse është një rast për të kujtuar çfarë na kanë lënë baballarët tanë dhe në pozitën ku jemi sot baballar, çfarë t'u themi fëmijëve për ta kryer sa të mundemi rolin tonë sa më mirë. Babain tim e desha shumë, e kisha shok dhe prind të mirë. Mbi të gjitha ishte një xhentil që punoi gjithë jetën e tij të rriste të edukonte plot 7 fëmijë. Dhe këtu evidentohet dhe fakti i natalitetit të madh që ka pas dikur shoqëria shqiptare. Babai im ishte zemërmirë, ishte punëtor, burrë, zotni. Mua më edukoi me pasion e dëshirë, me fjalën e bukur të isha një njeri. Duaje punën, thosh, se të bën të nderuar, të ngre lart, të bën njeri të shquar. Duaje punën si çdo prindi fëmijën, toka ujin, dritën e bimësinë. Babai më mësoi si të punoj me plug, farat e misrit t'i hedh në ugar, të mbjell fidana specash e duhan, të marr prodhime e të jetoj në fshat. Në mësimet e tij s'kam për të harruar edukatën e mirë, fjalën e kulturuar. Të bëhem i sjellshëm dhe i respektuar dhe kur disa s'e kanë merituar. Mëso, thosh, të bëhesh njeri i mirë, qeni shkopin mos ta hajë me pahir. Kur të shohin të tjerët të falen, të respektojnë, të të heqin kapelen dhe të të nderojnë. Të jesh gjithmonë shembull për të tjerët. Çdo kohe, t'i mbijetosh me nder, në botën e madhe të mbetesh përherë, njeri i çmuar, njeri me shumë vlerë. Babain tim e desha aq shumë, e kisha prind, shokun më të mirë. Iku nga jeta si zotni i vërtetë, krah vëllait të madh mbylli sytë i qetë, shkoi tek të shumtit, shkoi në xhenet, s'kam për ta harruar, s'e harroj për jetë. Lum goja. Jo për ta do në moment më të bukur, më të mirë, që ta konsiderojmë këtë poezi edhe si mbyllje të aktivitetit. Jeti se ti je moderatori. Ti moderatori. Para, para se ta mbyllim përfundimisht, besoj se jeni dakord dhe ju që të fjalën t'i japim autorit të librit, i cili, i cili ka dëshirë të recitojë fillimisht poezinë Saranda. Faleminderit të gjithë pjesëmarrësve. Ishte një kënaqësi për mua. Promovoj librin tim të fundit, domethënë që kemi në dorë. Stinë dashurie. Është një takim poetik ku marrin pjesë përveç anëtarëve të shoqatës tonë, domethënë Jonian, edhe artistë dashamirës të lexues të librit. Edhe ishte kënaqësi për mua sot, domethënë në këtë ditë ta quaj dita e poezisë. Folëm për poezinë. Atëherë, kënaqësia ime është që të recitoj një poezi nga libri, titullohet Nuk ka qytet si Saranda. Mos më thoni se Saranda s'është qyteti im. Në poezitë shkrimet e mia kam thënë sa herë, Saranda është qyteti im në përmasat ngjyrat e saj. E them me plot gojën, Sarandës sime asnjë qytet tjetër s'i ngjan. Unë e prek me duar, e puth me sy nga larg e nga afër. E shikoj si lind një ditë e re, si dielli ndriçon mbi qytetin madhështor. Them se jam me fat që jetoj në këtë qytet, ku bukuria më çfaqet në sy e më ngroh në kraharor. Jam pjesë e qytetit, jam vazhdimi i gjakut i prindërve arbënorë. Jetoj këtu prej vitesh, pranë djepit vendlindjes, pranë bangave të shkollimit. Jetoj me jodin e detit, me bukurinë e syve, rrugëve me diell, ku tres shikimi për të parë çdo cep paramak magji diell. E si të mos e dua Sarandën, që më rriti të gëzuar, më dha sy të shikoj, më dha jetën të gëzoj, për të ecur i vetëdijshëm në udhët që shkoj. E dua Sarandën si vetja, si buka shëndeti si ujë, si vendi toka lëndina që jetën ta shijoj më shumë. I dua njerëzit, djemtë e punës fjalështruar, që lartësojnë çdo ditë Sarandën me vepra duar bashkuar. E dua Sarandën këtë bukuri fantastike, ku hëna çfaqet në lëkurës e në mëngjes lahet mbi det në faqet e Jonianit shumë larg. Dielli që del në mëngjes, hënën çapkëne e kërkon, me syrin e ndriçimit të madh. Po nuk e gjen dot hënën, as me ikjen e valëve mbi ujë, as me vrapin e skafeve të natës. Dielli në zenith i qeshur, lëshon rrezet si zjarr, mbi supet e ujëra mbi valë, mbi dëshirën e kalorësit mbi shalë. Për sarandjotët dielli dhe hëna Janë drita shkëlqimi, ku horizontet e largëta dërgojnë ngjyrimet ngrohtësinë mbi duar. Sarandiotët e duan hënën, ta kenë për nuse të parë, se ka dhe sarandiotë që s'e duan, e përbuzin me fjalë e shikime. Duan t'i kthejnë kurrizin se i verbon ndriçimi, llamburitja e dritave në skaj, nga Lëkurësi në Babarexhep, nga Lugu Dardhës në Berdenesh. Them se ata s'janë sarandiotë, janë tinzarë, egoistë, që s'e shikojnë dot qytetin. Nuk i citojnë dot emrin me gjuhën e shqipes së mirë. Saranda ka një emër të bukur, emrin e 40 shenjtorëve Sen Mastin, që u sakrifikuan në emër të besimit që pagëzuan Sar Sarandën, perëndeshën e bukurisë në gjirin e Hënzës, mes ndriçimit e gjer ngjyrave të Jonianit shumë larg. Sarandën e bukur si zonjë, ku them me zemër të jetoj. Kot mundohen indatorët, ca pushtues e mercenarë t'i ndryshojnë emrin Sarandës, ta quajnë Onhezëm, Porto Eda apo Santa Kuranda. Por si do të ndjeheshin vajzat shqiptare të Kosovës, që kanë marrë emrin e qytetit Sarandës? Ato do të stepeshin nga habia me ikjen e shkëlqimit fytyrave. T'u rrëshqet faqja si lulja ta mbaroj, s'poem. Falni, ndoshta e vonova një çikë. Po. Saranda ka lindur në lashtësi këtu e 500 vjet më parë. Ka një emër të bukur, emrin e një zonje të mbarë. Saranda është një perlë buzë detit Jonian. Saranda ka vila, pallate, sheshe, lule e shkallë. Zili e kanë çdo turist që e sheh Sarandën me mall. Saranda të afron bukuritë në të katër stinët si behar, që njeh çdo ditë ndryshime që ngjitet e ngjitet në altar. Ku banorët i njeh me emër, i përshëndet u flet me fjalë, i puth në sy e ballë si shokë e miq të pandarë. Qytet që brenda dekadave ka ecur me hapa galopantë, qytet që mbushet me turistë në pikën e verës për plazh. Unë e dua Sarandën, e krahët i hap çdo skaj, në hapësira të larta fluturoj për të parë ngjyrat e ylberit kur them me plot gojën lem o Zot rroj. E para, faleminderit që më dëgjuat. Kënaqësi. Atëherë Faleminderit. Atëherë e mbyllim, u takofshim në promovime të tjera. Bravo. Rrofsh.